ndodhaj. Përshëndetje, përshëndetje. Donim të pyes në fillimisht pse e krijuat Partinë e Emigrantave. Po, keni plotësisht të drejtë, Ben Blushi më ka kopju mua. Edhe në platformën e fundit Ben Blushi në një status në Facebook ishte hedhë diçka që më ka kopju mua, ka 5 vjet që ai ti është burr vite u bashkëkohet me partinë time, por unë e kam kriju partinë se unë kam një respekt të madh të jashtëzakonshëm për gratë shqiptare. Kam një respekt të papambërt. Lidhje kanë gratë, po pyetja për Partinë e Emigrantave. Po pra, është Partia e Emigrantave Shqiptare. Pra, Partia Grave, imagjinon që i bajnë tavat gratë shqiptare, nuk i bajnë, imagjinon i mamba Jaldin që i bajnë gratë shqiptare, kush e ban i tavë krapit, për shembul, me shku me hongër të bajnë gratë, emigrantave shqiptare, për shembul, nuk ka si gratë shqiptare ti, edhe gjithë popullin shqiptar duhet me e kuptu, për shembul, që, për shembul, të thumën, ka pjatë ministrin Qiqi, si e kaj, Qiqi e kaj, ministri i pushtetit lokal, he, Qiqi, a e ka Qiqi i pushtetit lokal, ministri, jo nuk e ka Qiqi, pas ka Quqi, he, përveç ati i Quqit, dhe me thonë tash, imaginoj, përveç ati i Quqit, një grusi Delina Fico, për shembul, a ka burë shqiptarë që nuk do të kishtë dasht me pas për gru, me pas për krahit, meron, knaq, shkri, apo si bën tavat ajo, ho, më kanë thonë, bëni tavë, pat një gjonë, ashtë, ima më jaldi, jam morë shatlike, pra, pra ti duhet kuptosh, emigrant, tavë shqiptare, unë kom një respekt të madhë, për gratë shqiptare, e kom të madhë respektin, e kuptojnë, po, e kuptojnë me gjithë po, kalëm dhe pyetja tjetër se e parën e morën vesh. Po. Ju pam në Vatikan, a pam në takim me papën? Kum pat? Në Vatikan. Ishe në ti në Vatikan. Jo, jo, ju pas në Facebook. A nuk ishe në Vatikan? Jo, nuk ishe. Në Facebook ishe ti? Po, Facebook ishe. A ishe po. Po, e me ke? Me papën, a pam në i takim? Jo, babën e kum në Lezhë. Baba dhe në Lezhë, për me shku në Lezhë, për me shku në njëtë mamurë, asit për laqë, e më në me shku urno. Papër në Vatikani, së në ndëzë. A, po, e, po, e, jo, po, në fakt, hu më konë rajt aty, më konë rajt të mdoshi, se më tha petë, akojmë papën, e në fakt, në kina taku vetëm Dom Ernest Kolicin, që është emnu kardinal, ja këmë puthu nazën, ja këmë puthu dorën, papën i jo, nuk e takova se me edit papa që unë e Toma jena deputet katolik në parlamentin shqiptar në rënë fejë bëhet musliman. Si është kërë takimi me samitin e diasporës? Jo, nuk jam dakord edhe pse nuk jam dakord, pse samiti? Pse duhet me thonë samiti, duhet me thonë sa Eduarti, apo duke mi vogëllu në, pse samiti? Sa Eduarti me thonë dhe jam kërët dakord. Nuk ka asin kuptim, qa okejt, ku ka vend këtu për okejt, jo sa Amiti, unë të thamë sa Eduard. Po sa Eduardi, këshu pëllëm, këshu pëllëm, kalojnë dhe pyrja tjetër. Kalo, kalo, ti kalo, ti kalo dhe rrugën dashë. Arrestimi dy shoferve të Ministrisë Punëve të Jashtme, me ndoni se është munges reciprociteti nga ana e Greqisë? Nuk jam dakord, edhe pse ka në fakt munges elektricitetit, e po ta veri rese ma fort në Tiranë. Nuk punojnë, trafiku është skandal, se mungon elektricitetit, ndark njerëzit nuk kanë me qa me u dze, asë me qa me u pa. Bile njeni është anë ku, tha aman, tha nabini drita, tha, se jena t'i nga thru, rëpë të shpis, shkojnë ndark e fjetë, zmi ku bime vjetë, tha, nuk ka. Pra elektriciteti është shumë problem, dhe unë mendoj që duhet me punu për elektricitetin. Êshtë reciprocitetin, me i dhe atë... Jam, dakord, po. Kalon të kë pyetja e FMN-s. FMN-ja ka parashikuar një rritje ekonomike për... A i morë? Pse? A i budoll? Pse më zëgjëm? I morë i e. Po jo më... Atë këmë që punë kjeti me femnat? Po jo... Shka duhet ty me në pytë mu për femnat? Puna me femnat, a shtjeta e me private, personale, ti s'ke asë i drejt me në pytë mu për femnat. Atë këmë pytë o ty për... Sa femna kjeti? A ke femna ti? Jam beqarë. Qa jeti? Beqarë. Femna ke? Jo, nuk... S'ke ke me shkuja tjerë, pederas. Peder. Kalim dhe pytja tjetër, se u sjeruam. Miratimi bugjetit për 2017 parashikon një fond 3.2 milion euro vetëm për makinat. Si e shikonit e ju, duke normale? Nuk jam dakord, edhe pse, në fakt jam dakord, është kartë koha me ble makina rojet, sepse po t'i veshre ka 3 vjetë se ka rojë kërkush, të është kartë koha më ru. Pra po t'a dhe një re kërë ministrin tonë të ndërëm, është i parrujton, aja është i parrujton, pra duhet të ruhet, e pra ne i duhet makina, edhe rjumë bra që i parrujton, edhe se mirë ta juri është i parrujton.
Po ta mendosh hol hol, unë jam i rrujtun se e blej makinën e rrojes vetë, po prandaj duhet që budgeti me parashiku makina rrojet për më rrujt e tanë. Se tri vjetë pa rrujt nuk bënë, të shkarë koha me rrujt. Zoti Kondhima parashikon një lëvizje të re politike që... Më djallë, këtë këmë thanë ti krytë të na e ke dhima. Po jo, më dhe... Po qatë duhet ty që e koha tjetëri krytë, a ka kokën e dhima, a se ka kokën e dhime tjetëri. Shivë më djallë, këmë thanë edhe i herë tjetër, ha biznes ti i këto letra, ta manë shënime. Qa banë me këto letra në më apa? I hedhë, i e për mësë i hedhë bra, grumulloj, grumulloj, filloshit letra, riciklohen, që në të pledat, në renë lek, fiton lek, fiton 300 lek, vata 300 lek, unë no, ty të vjen keq edhe mu më vjen mirë, që ka me bon. Kalojmë dhe kyetja tjetër. Për skandalin e zotit Beqaj, keni në një opinion? Jetë lumtun, kalof shumë, jetë lumtun, kalof shumë, jetë lumtun, kalof.